do të vazhdoj me një argument tjetër, me një argument që nuk po japim dot përgjigje, jo vetëm ne këtu në Tiranë, por as në Prishtinë, pasi 3 muaj pas përfundimit të zgjedhjeve nuk ka ende qeveri. Do të përpiqemi të kuptojmë arsyet pse. Pse? Kemi komunikuar me korrespondentët tanë atje, Erion Popovën, Fatlum Jasharin gjatë gjithë këtyre ditëve, por sot do të flasim me dy të ftuar, më lejoni t'i prezantoj, është Bekim Kabashi, është analist, gazetar, mbrëmja kryesi që kam në studio në këtë lidhje të drejtë për drejtë, dhe Tom Gashi është avokat, gjithashtu analist, mbrëmja. Përshëndetje nga Ilva Nau dhe Euronews Albania në Tiranë. Se nuk po e bën qeverin vetëvendosje dhe lëvizja demokratike e Kosovës? Bekim, me ju të pari? Duket se... Për Bekimin. Ajo që farë po shohim deri tani, nuk po arrin të merën vesh edhe pse dje ishin shumë optimist, ose të paktën u deklaruan kështu që janë optimist, dhe sot pritej që të nënshkruhej marrëveshja, ndërsa në fund takimit i cili zgjati më pak se dje dhe takimet të mëhershme, pra ishte vetëm 2 orësh, u pa që sa i here më nuk kishte as optimizëm, të dy palët ikën nga takimi duke mos u taku, mos u dalë medjave për të deklaru për atë se çfarë kanë diskutuar, ndërsa nëse guzojmë t'ju referohemi burimeve brenda takimit, kësaj herë atmosfera në takimi ishte shumë e tendosur dhe palët thuaj se janë nda pa shpresë edhe para për marrëveshje, duke mos arritur as të caktojnë ndonjë takim të radhës. Të dy tjetër. Avokat Gashi, ku ndahen palët? Pse nuk po arrihet të gjendet gjuha e bashkëpunimit midis forcës së parë që doli në zgjedhje dhe të dytës? Është një arsye shumë e thjeshtë për shkak se lidhja demokratike e Kosovës faktikisht edhe pse e din dhe e pranon që nuk i ka fituar zgjedhjet, sillet sikur të ishte e kundërta, sikur ajo faktikisht të kishte fituar, dhe meqenëse se si parti e dytë e shfrytëzon pozicionin zgjedhor që e kemi ne në Kosovë si pas ligjit për zgjedhjet, që një parti faktikisht është e pamundme që të formoj qeverin dhe një farë mënyre shantazhon lëvizjen vetëvendosje duke kërkuar gjithmonë poste ministrore, por duke kërkuar edhe pozicionin e kryetarit të shtetit për vitin 2021 dikon për prill, që lëvizja vetëvendosje blanko të zotohet se do ta votoj presidentin arshëm të Kosovës, për cilin nuk dihet as emër dhe as mbi emër, nuk kemi kur farë një orish në mënyrë blanko. Por tani kemi edhe risit të tjera që pas nominimit dhe pas zgjedhjes krye parlamentarit zotit Konjufsa nga lëvizja vetëvendosje që ka ndodhur më 26 dhjetor të vitit 2019, tani LDK-ja kërkon, thuhet që kërkon 7 ministri, 7 poste ministrore, dhe që lëvizjes vetëvendosje faktikisht i mbetin 3 pozitat ministrave. Kjo është e pa drejt, është jo normale dhe është diçka krejtësisht që nuk mund fare të kuptohet kjo kërkese LDK-s në raport me lëvizjen vetëvendosje, dhe duket që këtu janë ngecjet kryesore. Mendoj që nuk mund të themi që pazarë është duke bërë lëvizja vetëvendosje, për është LDK-ja thjeshtë. Bekim, a e ndanë dhe ti opinionin e avokat Gashit se LDK-ja po shantazhon në këto momente? Fatkesi shka ku ndoshta i çështjes teknike, unë nuk e dëgjova se çfarë tha avokati, por nuk është LDK-ja që po shantazhon. LDK-ja do thëtë ka numër të prafërt të deputetve me lëvizjen vetëvendosje, pra janë 29 deputet në lëvizjen vetëvendosje, ndërsa 28 deputet në lidhën demokratike të Kosovës, kur kjetë parasysh fakti që në vetëvendosje është edhe një deputet që është nga një parti tjetër, nëse krahasohen LDK dhe vetëvendosje, atëheri bie që janë me deputet barabart, pushteti duhet dahet në mënyrë të barabart, pasi që janë deklarua dhe para se të baheshin zgjedhjet për një partë, do thëtë, një qeveri partneriteti dhe jo të shfrytëzohet njëra palë nga tjetra. Por çështja e presidentit, pse duhet ta kushtëzoj që në këto momente krijimin e qeverisë, avokat Gashis, ju si mendoni? A duhet shtyrë si çështje për më vonë, apo duhet zgjidhur tani bashkë me paketën e marrëveshjes? Shumë e qartë, unë e dëgjova,
Unë dëgjova Bekim Kabashin, por duket që ai nuk më ka dëgjuar mua. Paraprakisht LDK-ja nuk është duke pranuar ndarjen në përpjesim 50-50 të ministrave, të ndarjes së ministrave, por tani kërkon 7 ministra që t'i ketë dhe që faktikisht lëvizja vetëvendosje, edhe pse si parti fituese, thuja se nuk është kështu në sytë e LDK-s. Pa marë parasysh që kemi të bëjmë dalime në deputet se lëvizja vetëvendosje ka një deputet më tepër, nëse kishte pas edhe një vot më tepër është fituese e zgjedhjeve dhe askush nuk e konteston këtë. Kështu që unë thjesht po e them që LDK-ja nuk është duke luajtur fair dhe është duke shantazhuar lëvizjen vetëvendosje, duke ja vështërsuar ardhjen në pushtet, duke vështërsuar te i mase që zoti Albin Kurti të jetë kryeministër i qeverisë arshme të Republikës Kosovës dhe këto çështje janë duke bërë për përfitime personale dhe për përfitime të posteve ministrore. Unë besoj që nuk është normale që as çështja e presidentit të arshëm të Republikës Kosovës të jetë të kërkohet një zotim nga lëvizja vetëvendosje se do ta votojnë apo do ta pranojnë cilin do kandidat që do të propozohet nga Lidhja Demokratike e Kosovës diku në mars apo në prill të vitit 2021 që i bie rreth një vit e 3-4 muaj, pa e ditur emrin e personit të caktuar. Është lojë shumë e thjeshtë. Isa Mustafa besoj që dëshiron që të jetë president i arshëm i Republikës Kosovës, gjë që nuk ka asgjë të keqe, por jo që ti marr postet kryesore të qeverisë Kosovës dhe jo që ta marr postin e presidentit Kosovës për në të ardhmen me zotime blanko, ai thjesht duhet ta nominoj vetveten për pozitën e arshme dhe jo që të thotë që kërkon ni zotim nga lëvizja vetëvendosje por emri i kandidatit apo kandidatës që do të propozohet në 2021 nuk dihet. Thjesht dëshiron që ta marr fitoren të cilën e ka lëvizja vetëvendosje thujese si të vetën. Bekim, a mendon se është e ndershme në një farë mënyrë për Isa Mustafën të lobojë, të kërkojë kaq fort postin e presidentit dhe të bllokojë një marrëveshje të mundshme për qeverinë në kushtet kur edhe në zgjedhje fytyra e LDK-s përpara elektoratit ka qenë Vjosa Osmani dhe jo Isa Mustafa? Lidhja Demokratike e Kosovës asnjëherë nuk e ka përcaktuar se kush do të jetë kandidati për president nga LDK-ja nëse veç pajtohen palët për të arritur një marrëveshje që presidenti të jetë i LDK-s. Pra LDK-ja ka kërkuar nga vetëvendosja një garancion që kur të vije koha e zgjedhjes së presidentit, ai të propozohet nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Dhe me plot të drejtë, pasi sistemi politik i Kosovës është ky dhe gjitha herat e kaluara presidenti është zgjedhur, është propozuar nga njëra parti. Kemi të kaluarin edhe presidentin ose presidentin aktual, herën e kaluar që është zgjedhur ka qenë presidenti Thaçi, i cili ka ardhur nga Partia Demokratike e Kosovës, ka qenë një marrëveshje koalicioni në mes LDK-s dhe PDK-s. Ka qenë edhe në të kaluarën kështu përveç atëherë kur ka ndodhur që ka ardhur një president i propozuar nga ndërkombëtarët pasi palët janë futur në një krizë, do të thotë Kosova futi në një krizë politike dhe nuk mund të zgjidhnin presidentin partitë politike, atëherë u propozu ish presidenti aty Fete Hayaga, pra që quhet një presidentin nga Zarfi. Pra, por me rezultatin që ka pasur LDK-ja në zgjedhje, a i takon të kërkoj edhe presidentin, edhe ministrin e brëndshëm, edhe 7 ministra, këtë më shumë balanze pushtet, nëse është janë vërteta këto shifrat që po diskutohen në orët e fundit, pra këtë më shumë pushtet se vetëvendosja që ka dalë e para me vota? Nuk është çështja të 7 ministrat ose gjëra të tilla që po diskutohen tani, do thotë ne kemi ardhur këtë pikë si shkak i asaj çfarë i veprimeve të lëvizjes vetëvendosje. Më herët ka qenë që LDK-ja ka kërkuar kryetarin e kuvendit që është një post simbolik, thjesht speaker pa ndaj fuqi politike, sidomos krahasuar me postin e kryeministrit, ka kërkuar 5 ministri, gjysmën e kabinetit, do të gjysmën aq sa i ka dhe lëvizja vetëvendosje, po me kushtin që kur të merr postin e presidentit, pastaj ta kthej njërin nga ministrit dhe lëvizja vetëvendosje ti ketë 6 ministri. Do thotë është kërkuar një partneritet që të shkohet me mirë besim të dy palëve të qeverisin bashkë, do thotë dhe jo lëvizja vetëvendosje ta shfrytëzoj Lidhjen Demokratike të Kosovës në këtë rast vetëm si partneri i cili arrin t'ia siguroj votat për ta bërë qeverinë Kurti dhe zoti Kurti të qeverisë i vetëm pa ndikim të LDK-s. Ne kemi parë në të kaluar me zoti ose tani që është kryeministri zoti Haradinaj, i cili ka vetëm 2 ministri, por fuqia e kryeministrit në atë që e jep kushtetuta Kosovës është shumë e fuqishme dhe në këtë rast zoti Kurti do të kishte një fuqi shumë të madhe qeverisë në vend, nëse LDK-ja nuk e merr as kryetarin e kuvendit, as presidentin, po i ka vetëm, po marrin
6 ministri, atëherë cilat do të ishte fuqia e LDK-s, LDK-ja do të shihej edhe do të shihej sikur vetëm si ndihmëse e lëvizjes vetëvendosje, po jo partner real i koalicionit tashmë tepër kur kemi një rezultat të ngushtë të zgjedhjeve të fundit, pra e përmenda edhe më herët numri i deputetëve është pothuajse i barabartë në mes të LDK-s dhe vetëvendosjes. Avokat Gashi, a është dhe vetëvendosja duke bërë në një farë mënyrë presion ndaj LDK-s kur publikoi emrat e ministrave pasi mund të ktheheshin në objekt mosmarrveshjesh? LDK-ja mund të kishte ndonjë emër që nuk e pëlqente dhe nuk ishte në harmoninë për të arritur marrëveshje duke publikuar emrat. Jo, definitivisht është e kundërta. Albin Kurti është duke luajtur me, faktikisht është duke luajtur tepër fair, është tepër transparent, asnjë veprim nuk e ka bërë të fshehur, themi kështu, nga populli dhe nga zgjedhësit, dhe ai ka dashur që ta thotë dhe e ka thënë këtë me publikimin e emrave të ministrave që i pranon faktikisht ministritë e rezervuara, sepse i është dhënë nga lëvizja vetëvendosja LDK-s që të përzgjedh e para, dhe e ka përzgjedhur Ministrinë e Punëve të Brendshme, gjë që është ministria ndoshta më e rëndësishme për luftimin e krimit të organizuar, për imponimin e sundimit të ligjit dhe faktikisht mund t'ja bëj paksa të pamundshme apo të vështirë lëvizjes vetëvendosje që ta realizoj planin e saj, që ta realizoj projektin e saj, që Kosova definitivisht të duket si shtet normal. Mirë pa ata që zoti Bekim Kabashi e tha, sikur të ishte ashtu, atëherë marrëveshja do ta rrihej, por tani LDK-ja kërkon shumë më tepër se që i takon për shkak se rezultatet zgjedhore prapë sillemi për të njëjtën gjë. Nuk është më rëndësi që numri i deputetëve është i parafort, ai që i ka humbë zgjedhjet, që është LDK-ja, sepse nuk i ka fituar, nuk mund të sillet si fituese e zgjedhjeve. Mirë po, këtu gjithmonë ka ndodhur në Kosovë për 20 vitet e fundit, spaku prej që dihet që ka ngaruar faktikisht deputet të partive politike në Kosovë, që partia e dytë thuja se gjithmonë e ka shantazhuar partinë e parë, me qenë se partia e parë fituese e zgjedhjeve nuk mund ta formojë qeverinë vet. LDK-ja thjesht është e kyçur direkt në pazare politike, është duke tentuar që të siguroj postin ndoshta edhe te kryetari të LDK-s në të ardhmen, nëse Isa Mustafa ka përzgjedhur vetveten që të jetë presidenti i Kosovës në vitin 2021, dhe kjo themi kushtimisht nuk është asgjë e keqe, por duhet presim vitim 2021, pastaj mund ta propozoj në emrin e presidentit të tyre apo presidentes së preferuar, po jo tani. Të thotë zotimet që i kërkojnë për lëvizjes vetëvendosje, në opinion do të paraqitej se kjo është qeveria Mustafa, jo qeveria Kurti. Duhet dihet definitivisht se Albin Kurti ka fituar zgjedhjet dhe jo LDK-ja dhe jo Isa Mustafa. Mirë po, me sa po dëgjoj unë nga ju të dy, janë jo të ndershme nga LDK-ja. Po? Me sa po dëgjoj nga të dy, nuk më duket se do të kemi marrëveshje. Nëse mund t'i kuadrohem, nuk do t'jetë kjo marrëveshje e lehtë, por është marrëveshje e imponuar, sepse kështu kanë vendosur votuesit. Ndërsa lëvizja vetëvendosje i ka paraqit vijat e kuqe gjatë fushatës parazgjedhore, sepse ka deklaruar haptas që nuk do të bëj koalicion me asnjë parti tjetër, përveç me LDK-n, dhe LDK-ja është duke keq përdorur këtë. Sepse lëvizja vetëvendosje shumë më lehtë do të pranoj dhe do të shkohet në zgjedhje të përsëritura, përsëri se që do të hyjë në marrëveshje me partitë të tjera, të cilave ju ka vënë vit të kuqe dhe të cilat nuk i kanë fituar zgjedhjet, dhe ato që kanë udhëhequr për 20 vite në Kosovë, thjesht Kosovën e ka shëndruar në një fer të popullit të Kosovës, sepse Kosova nuk duket as shtet normal, ndërsa LDK-ja gjithmonë ka qenë me parti të cilat tani më nuk janë pushtet. Bekim, nuk do të kemi marrëveshje? Ajo, me një farë forme mendimin e zotit Gashi, unë mund të marrë dhe si qëndrim paka shumë të lëvizjes vetëvendosje, pasi që ajo shprehur hapur se për krakët parti politike, djali i tij ka qenë kandidat për deputet i lëvizjes vetëvendosje. Unë jam definitivisht për kras publik i lëvizjes vetëvendosje, dhe kjo nuk është rrisi. Nuk është sekret të zotit Gashi që mbështet lëvizjen vetëvendosje. Pikrisht, unë thashë ka thonë vetë, do të hapur e ka thonë që është për kras publik i lëvizjes vetëvendosje. Vetëm të respektojmë njëri tjetrin, po Bekim, përfundoje. Po, lëvizja vetëvendosje nuk është e interesuar paka shumë për marrëveshje dhe për ta qeverisur vendin, duket se ajo është shumë më interesuar që të shkojmë në zgjedhje, pasi
Siç po shohim kohëve të fundit, jo vetëm zoti Gashi, po edhe zgjuar të lartë lëvizjeve vendosje madje edhe sot kur pritej se do të kishte marrëveshje, kemi parë në me deklaratat tyre nëpër media duke thënë se për ta më pëlqyeshme do të ishte që të shkohej në zgjedhje pasi sondazhet po i nxjerrin se kanë dy fishim të elektoratit, pra nuk është interesi për ta bërë një qeveri që me qeveris venin me nxjerr prej krizës, saq më tepër kur Kosova ne pret një sfidë e madhe që është dialogu me Serbinë, po edhe sfidat e qeverisjes të brendshme, por interesi për ta dyfishuar fuqinë politike, me që nuk po mundet që ta fuqizoj, ta marrë fuqinë politike përmes bindjes së lidhjes demokratike të Kosovës, atëherë për të tentuar që këtë ta bëj me votë dhe vendi të vazhdoj, do thotë, në një situatë të brisht si që është tani, prapë shkojmë zgjedhje dhe mos dihet nëse edhe pas atyre zgjedhjeve në Kosovë më rinë me u formu qeveria, pasi kemi pa dhe nga qeverit e kalume ka qenë vazhdimisht problem shkaku i sistemit politik, tu i kemi ullëse të rezervuarat minoriteteve në parlamentin e Kosovës, këto dy parti që i kanë fitu zgjedhje këtë las levizjave të vendosje dhe lira demokratike e Kosovës, edhe pse kanë fitu me përqindje, mbi 50% të votave, nuk i kanë 50% të ulseve në kuvendin e Kosovës, që duhet të mështetje dhe minoriteteve sërbe dhe jo sërbe, pra është problematike. Pra drejt zgjedhjeve, me shumë gjatë drejt zgjedhjeve, për ta mbyllur fjalin e fundit, po jo? Nuk do thotë gjithsesi drejt zgjedhjeve, se sistemi kushtetues kosovare lejon që është shumë më mirë se ja mund të zgjedhje, nëse zoti Kurti nuk. Ja, të lutem bekim ta përfundoj avokati. Avokat, po thonin që është më mirë të shkohet në zgjedhje në këto kushte. Jo, unë për them si varianti i dytë është që të shkohet në zgjedhje nëse nuk arrijet një marrëveshje e mirë që do të garanton të një pushtet stabil të udhëhequr nga lëvizja vetëvendosje nga kryeministri Kurti së paku për 4 vitet e ardhshme, por nëse LDK-ja thjesht e shantazhon lëvizjen vetëvendosje definitivisht do të shkohet në zgjedhje të përsëritura dhe dihet që lëvizja vetëvendosje do të fitojë më tepër vota për shkak se me një lloj lufte speciale thuaj se të gjitha partive politike shqiptare në Kosovë, lëvizja vetëvendosje është paraqitur si një parti që nuk do t'i fitoj kur zgjedhjet në Kosovë, dhe tani ka ndodhur që i ka fituar, pastaj është bërë një luftë speciale kundër Albin Kurtit si person, si personalitet publik, dhe lëvizjes vetëvendosje se kinëse nuk do të përkratë nga fuqit e mdha nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermania, Britania, Franca dhe të tjera, dhe tani ne i shohim ambasador që japim fjalë tepër inkurajuese për Albin Kurtin, duke deklaruar që ai është një bushtetas, që ai faktikisht meriton që ta udhëheq Kosovën dhe i vetmi është që ka energji, dije që shtetin e Kosovës sa shtetin për parë dhe jo që të mbesim na faktikisht në fundin e Evropës. Faleminderit avokat Tom Gashi, bekim për ta përfunduar së bashku. Pse nuk ja jep votat dhe të fitë një qeveri në minorancë, ja jep votat LDK Albin Kurti dhe vetëvendosjes për të krijuar një qeveri, në këto kushte ku jemi? Ne kemi pa, dhe LDK-ja ka pranu që t'ja jep votat lëvizjes vetëvendosje për të kriju qeverinë dhe pa u përfshi në qeveri, por ajo kërkon një marveshje e cila jep vend meritor në këtë qeveri të zotit Kurti. Që në fillim, pas rezultatit të zgjedhjeve, Lidhja Demokratike e Kosovës ka pranu dhe thëtë rezultatin duke thonë që zotit Kurti duhet jetë kryeministër, edhe pse një praktike t'il nuk ka qenë kalume. Ne kemi pas vitin 2014, kur zotit tha që i kishte fitu zgjedhjet dhe me sponsorizim të vizit vetëvendosjet, LDK-s ishte muhu mundësia për të zgjedhë, për të bërë qeverinë dhe për të zgjedhë kryeministër. Zoti Gashi po thotë që LDK-ja po shantazhon, por nuk është e vërtet. Shantazhin e këtë rast nëse mund të themi që ka shantazh në mes të këtyre dy palëve të cilat po pretendojnë me qenë partner mes tyre, dhe që nuk duhet të kishte shantazh nga asnjëra ndaj tjetrës, po të mundoheshin të krijonin këtë partneritet për ta bërë qeverinë, atëherë vjen nga lëvizja vetëvendosje. Ne kemi parë videot e zotit Kurti, cilat kanë qenë panevojshme. Palët kanë qenë vazhdimisht në kontakt duke negociuar, cilën e ka konfirmuar edhe vetë zoti Kurti. Atëherë pse duhet komunikon të zoti Kurti me partnerin potencial të ti për mes videove. Kemi pa video në parë, ku e fajson edhe kënd, dhe thët, me i farë forme mund thuash lirish se bën shantaj, video në dytë duke i nëzjerë emrat i ministrave. Pse duhet ja nëzjerë emrat i ministrave opinionit para se tja paraqes partnerit të ti në këtë rast Lidhjes Demokratike të Kosovës. Pra kjo e bjen
është një presion i pastër që LDK-s i bëhet të përmes opinionit publik, që opinioni publik të falenderojë të vendosë është në gjendje të bëjë qeverinë, por ato nuk e bën Lidha Demokratike e Kosovës. Të falenderoj zoti Kabashi, nuk e di, avokati Gashi kishte edhe diçka ndërkohë që ju flisnit e dëgjoja që kishte një koment, nëse e kemi ende në lidhje për vendlaj po. Sigurisht është pajtu, zakonisht. Nuk besoj se është pajtu. Po, është që unë vetëm e thashë që zoti Albin Kurti i ka paraqitur këto video sepse ka qenë transparente, ka qenë komunikim me popullin dhe jo komunikim me kryetarin e LDK-s. Ndërsa e paraqitja emrave konkret me emër dhe me mbiemër të ministrave të arshëm në qeverin Kurti, të ministrave të lëvizjes vetë vendosje, ka qenë që këta janë emrat e ministrave të resoreve të caktuara, pa u përzirë fare në ato që i ka zgjedhur në ministritë që i ka zgjedhur LDK-ja, dhe që ai pret që LDK-ja t'i emëroj ministrat po ashtu. Dakor, se vajti gjatë Kosova e meriton të vëmendje, por do të flasim prapë. Tani ne nuk kemi pas transparencë më të madhe se Albin Kurti. Faleminderit avokat Tom Gashi, faleminderit Bekim Kabashi. Ishim në transmetim të drejtë për ju, Renews Albania nga Prishtina me studion qendror në Tiranë.